Në mesnatë ndërmjet të mërkurës dhe të ejntës në një lagje në komunën e Fushkosovës pak kilometra larë krye qytetit, derisa po hynte në apartamentin e ti gazetari Visar Duriqi u sulmua nga disa persona të panjohur. Zoti Duriqi nga gazeta në internet Insideri, e cila trajton kryesisht çështje që lidhen me krimin organizuar dhe korrupsionin, rrëfen ngjarjen për zërin e Amerikës. Prafërsisht unë rreth orës 12 jam kthy te banesa, unë kam marrë kohë pak dhe i kam gjetë parking. Momentin që e kom parku veturën, më ka qenë një pjesë dikon, le të themi, në 15 metra arsirë. Edhe unë kam esë në aparat arsirë. Në momentin që kam dalë të pjesa ku me artë e banesa ime, një person më ka dalë prej asë gjështë, do më thonë, nuk e di asë ku ka qenë i fshehur. Edhe më ka sulmu fillimisht këto, do më thonë, me boks në anën e majtë. Edhe unë kam tentu me rezistu me akthy sulmin. Prej ati momenti ka ndalë edhe dy persona tjerë, asë ata nuk e di prej nga ka ndalë, edhe në botë tre bashkë. Policia tha se dyshohet që tre persona të maskuar e kanë sulmuar me grusht e viktime në hyrje të banesës së ti, duke i shkaktuar lëndime trupore, por nuk ka njohuri për autorët apo motivet e mundshme të sulmit. Asë zoti Duriqi nuk e ka idenë se kush mund të ketë kryer apo porositur sulmin shenjat e të cilit shiheshin edhe të ejnten. Njani për tyne, tash nuk jam i sigurt a me boks, a në përmjet shkelmit, po ka arrit në mithy 4 dhamë dhe hunën. Edhe pasaj ata ka nik, pas e kanë bokit dhamë, kanë fillu me indjek edhe pak, nuk kam arrit me indjek se në shduk në onë të në drejtim të Hekurudhës, e pas Hekurudhës pas ta janë kejtë ara, kështu që është e pa mundur edhe mi pas indjek ku mi gjithë. Dhe më dhe nga që ka pi motivan njërzit më sulmu gazetatë është që dënimet ose janë banale ose nuk gjinën kur autort. Shpesu që kësa herë do të gjinën autort e tjipet një mësime i mirë. Policia, prokuroria dhe redikon e krynë punën e vetë. Problemi pas taj është gjithësori që jep dënime banale. Ky është sulmi i dytë ndaj gazetarëve për gjatë këtij viti, ndërkaq ky numër po rritet nga viti në vit, tha kryetari i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Gentiana Begolli. Realisht në 2018 ne kemi pasur gjithsej 17 raste, në vitin 2019 21 raste, në vitin 2020 ka shënuar ngritje sërish, janë 24 raste, në vitin 2021 për gjatë këtij viti 2020, pra për gjatë këtyre dy muajve janë këto dy raste. Mirpo, unë mendoj që këto shifra nuk janë të sakta, marë për asysh se ka mjaft shumë kolektan të cilët janë të dekurajuar të raportojnë në rastet në organet e drejtësisë të rendit. Zonja Begolli thotë se është shqetësuese shkala e mos ndëshkueshmërisë së sulmeve të tilla në Kosovë. Por realisht do pamë janë jashtëzakonisht shumë shqetësuese, çdo kohë që sheh atë foto, atë gjendje të kolegut tan, do duhet në fakt kjo gjendje të ishte alarm për institucionet tona në përgjithësi. Mirë po, a e kemi prit këtë, e kemi prit, marë për asysh se organet e drejtësisë jashtëzakonisht shumë vonohen në trajtimin e rasteve të kolegëve të anë gazetarë, ndërka që edhe kur trajtohen ndoshta konform kohës së parapar, apo që do duhet të ishte, ndëshkimet janë jashtëzakonisht shumë të ulta. Përfaqësues të institucioneve vendëse e ndërkombëtare në Kosovë reaguan ashpër pas sulmit ndaj gazetarit Duriqi. Zyra e Bashkimit Evropian në Prishtinë u shpreh thellësisht e tronditur me këtë sulm. Gazetarët duhet të jenë në gjendje të punojnë në një mjedis të lirë dhe të sigurt, thuhet në reagimin e tyre, në të cilin u bëhet thirrje autoriteteve që të hetojnë me shpejtësi incidentin dhe të vënë autorët para drejtësisë. Sulmin e dënuan edhe kryeministri në detyri Kosovës Abdulla Hoti dhe përfaqësues partish politike, duke e vlerësuar atë si sulm ndaj fjalës së lirë. Raportet ndërkombëtare e radhisin Kosovën në mesin e vendeve pjesërisht të lira. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.